Të nderuar demokrat dhe demokrate, të nderuar qytetar dhe qytetare, është sot një privilegj dhe një nder të ndodhesh në këtë kuvënd, në kuvëndin e Partisë Demokratike, nga ku fillon dhe starton platforma e aksionit të opozitës e vërtet. Të asaj opozite e cila nuk zjedh pazarin, po zjedh përballjen. Në këtë kohë, ne kemi kaluar një kohë të vështirë, momente të vështira, por gjithashtu dhe kemi arritur të njohim njëri tjetrin duke u takuar në çdo cep të Shqipërisë, kemi punuar me njëri tjetrin në çdo cep të Shqipërisë, jo për interesa, por vetëm dhe vetëm për të ringritur opozitarizmin e vërtet të humbur në këto vite. Për opozitën nuk ka nevojë vetëm Partia Demokratike, por ka nevojë e gjithë Shqipëria. Ndaj dhe kjo lëvizje nuk është një lëvizje që kufizohet në interesa politike, që kufizohet në disa antar të një partie, por kjo tani më është një lëvizje kombëtare. Sot nuk ka më një zonë blu, një zonë gri. Sot ka vetëm një zonë, dhe ajo është zona Kuqezi, e cila përfaqësohet sot nga ata demokratë dhe demokrate të cilët në çdo cep të Shqipërisë kanë luftuar për vite me radhë për të përballur me qeverinë e Edi Ramës. Një qeveri e cila thotë që nuk kanë para për të rritur rrogat, por kanë para për të bërë tendra 12 milion euro për kolltuqet e ministrive. Një qeveri e cila thotë nuk kanë para për të rritur pensionet, por që kanë mjaftueshëm pasuri për t'ia dhënë burrave të ministrave për t'i nxjerrë ata si investitor strategjik. Një qeveri e cila thotë që nuk kemi para për të rritur mirëqenien e qytetarëve shqiptarë, për të rritur ekonominë shqiptare, por ka para mjaftueshëm për të rritur ekonominë e tyre personale dhe të familjarëve tyre. Dhe të gjitha këto krime janë bërë vendit dhe qytetarëve shqiptarë mbi pazaret politike të Edi Ramës, të cilat i ka bërë në kurriz jo vetëm të opozitës, jo vetëm Partisë Demokratike, por të gjithë qytetarëve shqiptarë. Dhe prandaj sot nga këtu, ajo çka është thelbi i këtij kuvendi, është fillimi i aksionit opozitar në çdo cep të Shqipërisë, organizimi i Partisë Demokratike për të mbrojtur qytetarët, organizimi i Partisë Demokratike për të shkuar në çdo derë, në çdo zonë, në çdo lagje, në çdo qytet, në çdo fshat, ku shkelen të drejtat e tyre dhe ku vijnë parat e qytetarëve shqiptarë. Shikoni sot se si jemi katandisur. Në orën 8:30, qeveria vendos të fikë dritat në çdo rrugë të Shqipërisë për shkak të shkeljeve të vjedhjeve që ata kanë bërë me energjinë. Shikoni sot, denoncohet një aferë korruptive si inceneratorët dhe prap ato vazhdojnë dhe paguen 70.000 euro në ditë nga qytetarët shqiptarë nga taksat e tyre. Dhe thot, janë probleme personale të Alqi Blakos, janë probleme personale të këti apo të ati. Kur në fakt të gjithë shqiptarët e dinë, asnjë aferë korruptive nuk mund të kaloj pa firmën e Edi Ramës. Asnjë krim nuk mund të kaloj pa firmën e Edi Ramës. Shikoni Sajmir Tahirin, u arrestua Sajmir Tahiri, por droga vazhdon, sepse Sajmir Tahiri krahasuar me Edi Ramën në tonelatat e kokainës që kalojnë, është vetëm një cigare ashash. Shefi i madh është Edvin Kristajq Rama. Shefi i madh i krimit organizuar në Shqipëri është Edvin Kristajq Rama. Flasim për inceneratorët, po si mundet që 430 milion euro t'i firmosi një Alqi Blako pa bekimin e Edi Ramës? Ndaj këto mashtrime nuk i hanë më askush. Ndaj dhe reforma në drejtësi e cila kërkon të na i shesi si suksese, kur për 25 milion euro për uniformën e policisë arreston një zëvendës ministre për një kile peshk. Shqiptarët nuk gënjen më. Shqiptarët nuk mashtrohen më nga qeveria e Edi Ramës, as nga kjo drejtësi me regji. Shqiptarët nuk harrojnë dhe nuk kanë për të harruar kurrë krimet që ka bërë Edi Rama vendit, se si ka shpopulluar dhe ka larguar të rinë dhe të rejat e vendit tonë, se si sot Shqipëria ka taksat më të larta të rajonit, me rrogat më të ulta të rajonit. Patjetër Partia Demokratike nuk është një parti e cila çdo gjë e ka të saktë që nuk ka bërë ndonjëherë gabime. Por të themi të vërtetën, kemi thënë në antarësim NATO, është bërë antarësim NATO. Kemi thënë liberalizim vizash, është bërë liberalizimi vizave. Dhe çdo qytetar shqiptar paguante më pak taksa
dhe merte një rrog më të lartë se çdo qytetar tjetër i rajonit. Dhe kjo fal qeverisjes të Sali Berishës, liderit historik të Partisë Demokratike. Dhe vërteta është që goditja ndaj doktor Berishës nuk ishte për të, por ishte një goditje ndaj së djathtës, ndaj opozitës së vërtet, ndaj mendimit ndryshe nga qeveria e bandave. Dhe është kjo arsyeja themelore pse të gjithë demokratët u quan dhe nisëm atë që u quajt foltore dhe më pas u kthye në një institucion të diskutimit dhe të demokracisë. Ndaj sot dhe një herë mund të them që ky kuvend është piknisja e aksionit ton opozitar për të përballur në mënyrë frontale me qeverinë e Edi Ramës në çdo cep. Edi Rama kërkon të sulmoj, të akuzoj dhe të shpifi me njerëzit e tij, me sorosistat e tij, por çdo shqiptar është më së i qartë që çdo fjalë që del nga goja e Edi Ramës është thjesht dhe vetëm justifikim i krimeve që ai ka bërë ndaj qytetarëve shqiptar. Por sot nuk e mbyll dot me pazare, sepse kjo është opozit me të cilën Edi Rama do të përballet dhe Edi Rama do të dështojë. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Balliu, fjalën